Ekspertja amerikane e sigurisë Mishele Rusevelt Edwards ishte e ftuar në emisionin Çim Peka Live në Syri Televizion. Zonja Edwards u shpreh kritike ndaj qëndrimeve të sekretarit Blinken dhe ish-ambasadores Juri Kim ndaj opozitës shqiptare, teksa u shpreh se elita aktuale në Shtetet e Bashkuara nuk përfaqëson vlerat amerikane dhe marrin vendime që nuk përfaqësojnë vullnetin e popullit. Në këtë kontekst, ai u shpreh kritike edhe ndaj vendimit për sanksionimin e liderit të opozitës Sali Berisha. Çdo hap të cilat merren si një ndërhyrje e drejtë për drejtë për të siguruar një rezultat politik të caktuar do të ishte kundër vullnetit të atij populli. James Bakery donte që njerëzit, populli shqiptar, burrat e gratë shqiptare, të përqafonin vlerat perëndimore dhe ne mbështetemi fuqishëm tek ato vlera. Dhe pikërisht është një prej atyre çështjeve për cilat ne duhet të ulemi dhe të diskutojmë në nivel diplomatik përpara se sa të kalojmë në nivele sanksionesh të cilat do të paraqesnin dhe do të përfaqësonin një ndërhyrje të drejtë për drejtë që shkon përtej qëllimit fillestar të qeverisë son dhe të bashkëpunimit ndërkombëtar. Zonja Edwards foli edhe për rolin e George Soros në sanksionimet selektive ndaj politikanëve të opozitës dhe ndërhyrjet në punët e brendshme të shumë shteteve, të cilat, si thaj ajo, kanë motive korruptive. George Soros dhe Fondacioni Shoqëria e Hapur kanë pasur një ndikim tërësisht negativ dhe kanë pasur një rezultat që ka çuar në rezultate selektive politike që ju janë imponuar popujve të lirë. Organizata e tij gjithmonë ka ndërhyrë në punët e brendshme të shumë shteteve, por kur këta ndërhyjnë në qëllime politike, atje investojnë burime të pamasa në nivel global, në mënyrë që të kenë një ndikim në rezultatet politike dhe të për t'i ushtruar presione për marrjen e sanksioneve apo për të shfrytëzuar influencën e tyre në çfarëdo lloj qeverie. Qëllimi më pas do të jetë korrupsioni. Zonja Edwards, duke marrë shembull aferën me portin e Durrësit, u pyet edhe për privatizimin e porteve dhe bëri thirrje për moslimin e palëve të huaja në procese të tilla. Turizmi është tejet i rëndësishëm, sepse është një shtytës i rëndësishëm i të ardhurave, por duhet të organizohet në një mënyrë të tillë që të respektojë natyrën, historinë dhe nuk duhet të lejoni palët të huaja që të ndërhyjnë për shkak të marrëdhënieve politike. Nisur edhe nga inaugurimi i xhamisë së namazjas në Tiranë, zonja Edwards tha se drejtuesit fetar duan zgjedhur nga vetë shqiptarët dhe shprehur rezerva për menaxhimin dhe kontrollin e objekteve të tilla nga faktorë të tjerë. Mishele Rusevelt Edwards është antare e koalicionit kombëtar konservator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kryetare e bordit të Institutit për Qeverisje të Mirë. Ajo ka qenë antare e komisionit të rregullave të Partisë Republikane gjatë administratës së presidentit Reagan, themeluese e fraksionit Jeffersonian në Partinë Republikane, si dhe kandidate kësaj partie për antare kongresi dhe për sekretare shtetit në Virginia në perëndimore.